Zoti Pëllumbi, si janë marrë këto në mënyrë vullnetare të gjitha këto të dhëna, e duke qenë se numri total i votuesve të qarku Tiranës është 910.000, aq sa ndodhen dhe në databazën e Albanisë. Po, lista e zgjedhjeve publikohet nga KQZ-ja. Po, tre herë. Po ka një përkim, ka për një përkim të numrave i cili të bën të dyshosh. Është publike. Ta marrësh në mënyrë vullnetare është pak e vështirë. Në listën e zgjedhjeve ka disa të dhëna mbi bazën e të cilave ndërtohet puna e çdo strukture politike në bazë dhe në terren. Cilido që ka bërë një fushatë elektorale qoftë edhe një herë, e di shumë mirë se si funksionon kjo skemë. Po, zoti Pëllumbi, po si përcaktohet preferenca e gjithë secilit kur vota është sipas njohjeve, sipas bisedave, sipas trokitjeve der më der, sipas një takimi, në qoftë se unë duhet, ju kam juve komshie, gjatë kohës që zbresim në shkallë, ju pyes, ju më jepni një mendim dhe unë gjykoj nëse ju anoni nga ky krah ose nga ai krah. Çfarë thjesht ai? Duhet kuptoni një gjë, mendimi që jep patronazhimi, mendimi që jep patronazhuesi, mendimi që jep patronazhuesi është opinion. Opinion, çdo njeri është i lirë ta japi ashtu siç e mendon. Pra është opinion. A shkele privatësisë që aty janë edhe të dhëna, janë të dhëna personale të qytetarëve, jo për opinionin, se kjo është. Ju përsërisë edhe një herë për të disatën herë që Partia Socialiste nuk ka asnjë lloj të dhënë të tillë përveç listës së zgjedhësve që marrim nga KQZ-ja në raport me elektoratin. Dakor, kjo është gjithsesi kërkohet dhe ajdia? Jo, s'ka lidhje para ajdia. Për çfarë duhet? Për çfarë duhet një parti politike ajdia? Është pra, është në këto të dhëna. Po ato të dhëna duhet i gjeni se ku kanë dalë e para. E dyta, te ka publikuar lapsi.al, një portal, për çfarë i duhet një parti politike, ose të paktën Parti Socialiste, kur ne kemi dhe votim me identifikim, për çfarë i duhet ajdia, për çfarë i hyn punë? Për asgjë. Për çfarë hyn punë? Patronazhisti është si spiun? Jo, kshu kanë dashur ta paraqisin, gjithë ata që dëshirojnë të godasin strukturën dhe punën që bën vullnetare, që bën çdo antar i Partisë Socialiste në bazë, ajo është një punë krejtësisht vullnetare për të ndërtuar një census në raport me bindjet dhe prirjet politike të atyre njerëzve të cilët njohim. Po gjithsesi, duke publikuar emrat, ka patur goxha reagime, në rrjetet sociale nëpërmjet. Këtë duhet pyesni ata që i kanë publikuar. Partia Socialiste sigurisht ka databazin e vet të patronazhimeve që ka bërë që nga viti 2009. Vazhdon të ketë këto informacione. Janë informacione në lidhje me preferencën, politike, sikurse mendohet nga njerëzit. Besoj se tani duhet merremi me portalin që ka publikuar. Aty madje ne nuk po flasim, ne nuk po flasim për patronazhistin. Patronazhistin në Partinë Socialiste ekziston si koncept, ashtu është ndërtuar puna jonë në terren me antarët e Partisë Socialiste, me pantarët e kaluara. Po ka qenë disa palë zgjedhje, nuk është hera e parë. Kjo këtë bën besoj çdo parti politike, besoj kudo në botë, të gjithë partitë politike testojnë terrenin për të kuptuar se çfarë mbështetje kanë dhe ku e kanë. Po, por pikërisht tek patronazhisti, tek ato se çfarë shkruan, një ndër nuk shkon asgjë patronazhisti, thotë vetëm si e mendon. Atëherë si e mendon? Nga e di patronazhisti, për ne kush për ne? Për Partinë Socialiste. Jo, po sigurisht, patronazhisti këtë punë. Jo, që megjithat nuk ka të dhëna të tilla. Janë opinione, nuk janë të dhëna. Janë opinione të dikujt, të komshiu tuaj, i cili mendon që ju nuk votoni për ne, ose që ju votoni për ne, është më mirë që ju të keni më shumë të dhëna emër mbi emër atësi të paktën, po edhe kjo është një dhunimi i dhënave personale, se sa të kesh numër identiteti, jam dakor, po nuk mund të merrni me numër telefoni, po ku i gjeni këto? Është publike. Ku i gjeni pra? Unë paktën kam dëgjuar nga miqtë e mi që janë marrë telefone dhe janë pyetur se cilin kandidat do votosh. Sapo ju thash, duke ju bërë sugjerim, është vetëm Partia Socialiste. Jo, dakor, të gjithë, do flasim se kam dhe një pyetje për ju, po dhe Partia Demokratike. Na krau tjetër, më thoni, ku i gjejnë kompanitë që bëjnë marketing dhe të marrin telefon ty dhe të propozojnë? Dakor, kjo është një problem serioz në Shqipëri që nuk i është dhënë drejtim dhe asgjë. Se nga aspekti ligjor jemi në dhunim të drejtë e patronale. Me sa herë marrim një numër telefoni të leme dhe fotokopin e kartës ID-s, pra kush ka numrin e telefonit, mund të ketë edhe karta ID-s, është një sekret.